tenori Selmir Pirguj ka kaluar këtë ditë karantinën në shtëpinë e tij në Verona. Ai ka postuar her pas here në rrjetin e tij social Facebook refleksione nga shtëpia e tij, por njëkohësisht edhe opera online. Ai është bashkuar projektit të operas online, megjithëse ka theksuar që arti skenik është një art klasik dhe i tillë do të mbetet. Prandaj, asgjë nuk mund ta zvendësoj. Edhe teknologjia do e mos që nuk e zvendëson. Ne duam të flasim me të, ta pyesim rreth kësaj çështje, por sigurisht edhe rreth mesazhit që ai ka në këtë ditë vështira pandemie për gjithë publikun. Selmir, përshëndetje nga Tirana. Si ke kaluar këtë kohë karantine? Një kohë që nxit kujtimet dhe reflektimet. Është shumë bukur reflektime dhe mendime. I kemi kaluar që gjithë ato ditë depresive mbyllur brenda, është akoma goxha e vështirë. Izolimi. Ne dim që eventet artistike do të jenë të fundit që do të hapen. Sa do t'i kushtojë kjo artistëve, da duhet patjetër një skenë për të bërë art, sepse kemi parë dhe mënyra që ata janë adoptuar. Sforcët që kanë bërë artistët kanë qenë goxha të mëdha për të mbajtur gjallë ekzistencën e tyre dhe gjithashtu dhe dëshirën e njerëzve me të gjitha mundësitë që kanë patur. Por ne na mungon teatri, ne na mungon normaliteti dhe do t'jetë tepër e vështirë në muajt në vijim. Pra ti je mendimin që opera është një eksperiencë, është një proces dhe jo vetëm opera, po gjithë arti skenik. Prandaj si tillë asgjë tjetër nuk e zvendëson përveç se të realizohet në skenë. Të gjitha eksperimentet që janë bërë këto ditë në ditë izolimi, streaming nga artistë ndryshëm, ka dhënë rezultate shpresëse, ka dhënë rezultate optimiste në nivelin spiritual. E modeste në nivelin artistik, mendoj unë, sepse artisti ka nevoj për skenën, artisti ka nevoj për habitatin e vetë. Kjo është shumë e rëndësishme që ne të rikthehemi me gjitha mundësitë e mundshme sa më parë në vendin tonë, do të thonë në teatr apo. Është e rëndësishme që normaliteti t'i japi idenë e jetës. Projekti i operas online ka funksionuar sipas teje apo jo? Streaming live në përdhoma, në për mënyra, në për sala të kontroluara, nuk e di në çfarë lloj mënyre, është vetëm një moment i krijuar vetëm nga kjo pandemi. Dhe së fundmi a ke një mesazh për gjithë publikun që po të ndjek në këtë moment? Ka ardhur pranvera, po vjen ditët me diell. Optimizmi është gjëja kryesore tek të gjithë, e të mundohemi që të ta bëjmë më të mirë jetën tonë me këtë fatkesi që na ka ndodhur të gjithë njerëzimit, domethënë gjithë njerëzimi e vuan këtë pandemi dhe mendoj që të gjithë së bashku do ta bëjmë më mirë jetën tonë nëse do mendojmë për më mirë këto ditë.